Pamukom një mirë me formacionet e të dy ekipeve. Dinamozi vjen në këtë takim me Nureddinin në port, Caka, Fasliu, Peçi, Ismolli, Olivera, Lena, Shupe, Bilibashi, Kokona dhe Lifa. Shupe me Kokona me Gjoks, Olivera, niset Bilibashi në kranë, i shpejt Bilibashi, shumë qësë në këtë moment, futet Bilibashi në zonë, del për Bilibashi, e vënohet Bilibashi ka... Vënohet Bilibashi, i lirë Kokona, rasti, tepër i pasër, ishte një top i artë, Olivera së për Bilibashi në cili... Olivera, i lirë, Olivera, Bilibashi kërkon topin, jo, vazhdojnë loja, bukur, një top i bukur, dhe është përsëri Bilibashi që ka goditur me kokë, a i gumës kërë ndodhë për balë portierit, kërë dini për nuk mund të realizatë, a një surma krajë majtë është Bilibashi përsëri, i shpetë Bilibashi, rëtullohet, prej të afrojë shokët e ti, ka fëtë një topë në zonë, Olivera, Lifa e ka rëngujër topën dhe niset Bilibashi në krajën e majtë, vënohet Lena, topë për pikrish për Bilibashi, i shpetë Bilibashi, duhet shfitëzuar, Lifa, Shupe bugur, e ka marrë Olivera, e a një top i artë, dhe përsëri pozicion është loje. E marrim blënja dhët. E Olivera përsëri, Shupe, niset Bilibashi në kraun e majtë, bugur. Bilibashi dhe numri 2, Arize, ndryrë pa regullë dhe këti të fundit, godit dënimi. Pa regullë, të ndaj Lenës, Ismolli. I lirë Bilibashi në kraun e majtë. Aty ka lënë topi, Bilibashi, kukona është pozicion është loje, duhet të rruhet. Lena është i lirë, nuk e shikon asë njeri, lodhen kotë tanët, lozin. Eshte Bilibashi tani i lirë, përsëri Kokona, dhe eshte... Top për Bilibashi në kraun e majtë. Bilibashi, lëviz bukur, ka goditur dhe gol. Dhe këte prisnim. Nga Bilibashi këzon tërë tifozërin koloniare këj gol është Ismolli në kraun e majtë. Ka të mbyrë topin me Bilibashi, shpejt Bilibashi, bukur, mirë lojtarët, e glamozit, lozin, shpejt, sakt. Lena për Bilibashi në kraun e majtë, Bilibashi, shpejt, Ismolli për në zonë, Ismolli, i lirë Ismolli, ka goditur. Peçi për Bilibashi, ka marrë Bilibashi dhe lëvizje e bukur e ti, Bilibashi. Edhe njërë fastidio për Olivera, ka kaluar bukur të këtë Bilibashi. Bilibashi, i vetë mes 3-4 vetarve, i ka shmangur. Bilibashi, ndryre pa regull, godinë dënimi në kufite. Bilibashi. Lëviz bukur, Bilibashi. Top për Sarikon. Koqi. Në kraun e majtë, Bilibashi. Bilibashi, bukur, Bilibashi. Ka dalë. Bilibashi duhet kishë sinu dhe 10 minuta loj nga kjo takim. Bilibashi. Shupe. Eshtë Koqi tani që ka... Koqi, bugur. Ka gabuar Koqi? Jo. Eshtë Bilibashi që ka shluar golin e tret. Ishte një asis i Koqit. Dhe Bilibashi. Bravo! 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 Brav
i Small. Bili Bashi. Olivera, Bugur, për Bili Bashi, në kaun e marë. I shpejt Bili Bashi. Dryrje pa regull. Dryrje pa regull të numrit 20, jo. Shupe. Lena. Bili Bashi. Bukur Bili Bashi, Olivera. Kagabu. Peti. Për i Smaller. Peti një. Kërkon Olivera, Olivera, i Smallin, kraun e maj. Jo, është Bili Bashi. Të shikojmë qërdo cilë kjo aksion. Bili Bashi, është futur brenda zonës. Olivera. Edinho, për baltë. I Smallin. Top i gjatë, është Bili Bashi, në kraun e maj. E karëm bjërë të top. Bili Bashi. Bukur një top i sakt për Edinho. Edhe njëre Olivera. Top i shkurtur për... është Bili Bashi që... Ka gëti të poshtë në topi, ka ndryrë kokona dhe kol. Olivera, e ti njo, për Bili Bashi. Bili Bashi, i li lena në kraune topit, është pregur me dorë. Po është i smoj, top për kokona, në kraune marë, kokona, bugur. Top i gjatë për Bili Bashi. Të dëryre pa regull, ishte numri 5. Bili Bashi, në kraun e majtë, i shpejt Bili Bashi. Edhe njerë, dëryre pa regull. Bili Bashi. Top i lartë në zonë, tepër i lartë. Të gollë! Topi ka prundua në rjetë, ka gabuar tani për Olivera. Top i lartë për kokë, është i Smalli. I Smalli, të shumë që do kryi bukur i Smalli. Edhe njerë. Bili Bashi. E të dhe dhe Bili Bashi, për i Smalli, për sëri. Bili Bashi. Është mbrapa tek